basha, u ankua se historia e dy vilave të tina që nga stajuar nga qeveria. Tani imaginoni Edi Ramën, a këtë doni nga radha tona, që thot më zuri frika nga tërmeti dhe i ka mora dy vila me qëra në një nga zonat më të shtrenjta të Shqipërisë. Para fytyrojni vetë tani se çfarë cikloni balte do kishte rënë mbi Shqipëri dhe çfarë do kishin nxjerr nga gryka tërë murtaja të opozitës, duke nisur nga gryka e Luzim Bashës. Por më e bukur është se askush nga qeveria, pas nga Partia Socialiste s'ka thënë akoma asgjë për dy vilat e Luzim Bashës, ndërkohë që Luzim Basha akuzon qeverinë se e ka sajuar këtë histori. Çfarë ka sajuar qeveria? Tërmetin që pas ka lëkundur e trëmbur aq shumë lulin statik nga një apartament e të marrë dy vila? Apo mos vallë ka sajuar qeveria faktin që luli qen ka i vetmi që e pas ka tronditur tërmeti dhe ja pas ka bërë të pabanueshëm tripleksin e tij mbi një pallat ku s'ka asnjë shenjë tërmeti? Ose pastaj qeveria ka sajuar faktin që luli merr dy vila me qira tek lagja ekskluzive e ndërtuar nga njeriu që vet luli e ka bërë copë çik si oligark, ndërkohë që nga ana e tij luli stregon asnjë kontratë qiraje? Në të vërtetë, qeveria s'ka kohë të merret me Luzim Bashën, po inspektoriati i lartë i deklarimit të pasurive sot, si dhe spaku nesër, duhet merren me këtë histori tipike për njeriu që është bërë simbol i asaj shprehjes bëni si themun, mos bëni si bëjun. Luzim Basha akuzohet nga mediat se qiraja është një gjethe fiku për të mbuluar faktin se në fakt të dy vilat janë blerë prej tij. A është e vërtetë apo jo kjo akuzë mediatike, ne nuk e dim, por ne dim që Luzim Basha është i njohur për dorën e rënd në lëvizjen e shumave të mëdha të parave, dhe sot që flasim, ai është i pandehur për më shumë se gjysmë milioni dollar që kanë lëvizur në emër të Partisë Demokratike, po që nuk figurojnë gjëkundi në arkën e parave të lishme të asaj partie. Historia e dy vilave të Luzim Bashës është pavarësisht fakteve një tjetër faqe e zakonshme e historisë e një politikani abuzues me ligjin e me paran, dhe përfitus kronik në një teren ku drejtësia i ka garantuar ati pa prekshmërin. Por është një kosisht dhe historia tipike e një politikani që nuk ndalon së hapur i gropën ku bie vetë. Politikisht, ai se ka problem të bjerë në gropet bërtas fitore, ndërsa ligjërisht do ta ketë me siguri shumë të vështirë ta kaloj historinë e dy vilave, atë me gjysmë milion dollar të pajustifikuar, duke kënduar himnin përballë një trupe gjykuese të dalë nga rruga e Vettingut dhe drejtësisë së re.